Mirdita, ky është edicioni i zgjeruar i lajmeve dhe këto janë titujt kryesor të tij. Një person i vetëm është ai që qelloi për vdekje çifti në Shkodër dje në mëngjes, por fatmirësisht la gjallë foshnjën e tyre. Kamerat kanë filmuar, por fytyra nuk shquhet nga errësira e natës. Mbi trupat e viktimave u gjetën plot 23 plumba, ndërsa një makinë që dyshohet se ishte e autorit u gjetet djegur. Ganit Dizdari i fundit, antari i gjykatës kushtetuese, nuk ja doli të kalojë sitën e vettingut. Sipas komisionit të pavarur të kualifikimit, Ganit Dizdari kishte probleme në dy shtyllat kryesore të vettingut, në pasurinë dhe në figurën morale. Pasi grabite një banesë dhe plagosën antarin e një familje në Dibër, prangosen dy autorët, Gaetano Hasi dhe Ilir Shihni. Gjatë kontrollit të ushtruar në banesën e njërit prej grabitësve u gjet arma, fishek, jelek antiplumb dhe veshje që dyshohet se janë përdorur edhe në grabitje të tjera. Ndërroi jetë në moshën 78 vjeçare aktori i mirënjohur i humorit Fadil Hasa, artisti i merituar dhe fituesi i disa çmimeve ushua pas një sëmundje të rëndë. Presidenti amerikan Donald Trump dhe presidenti rus Vladimir Putin u takuan sot në Helsinki, edhe pse u shpreh skeptik përpara takimit, menjëherë pasti Trump tha se tani pret të ketë një marrëveshje të jashtëzakonshme me Putin. Festa e tifozëve për triumfin në botrorin 2018 ka ndezur sheshet në qytetet franceze, por nuk kanë munguar viktimat. Ndërkohë, përveç trofeut që u fitua nga Franca, Kupa e Botës ka dhënë edhe çmimet për lojtarët më të mirë. Kamerat e sigurisë kanë pikasur vetëm një person, i cili i qelloi me plot 23 plumba nga një automatik tip gjerman mbi ish policin Boran Bërçana dhe bashkëtuesen Eti Silvindoci. Për shkak të errësirës është e vështirë identifikimi i autorit të vrasjes së dy fisht, i cili pa mëshirë i ekzekutoi, teksa me ta ishte edhe fëmia i tyre. Dyshohet se ishte vetëm një person që zbrazi pa mëshirë plot 23 plumba nga një automatik tip gjerman mbi ish policin Boran Bërçana 30 vjeç dhe bashkëtuesen e tij Silvin Doci 24 vjeçe, me të cilët në makinë ishte edhe fëmia rreth 2 vjeç. Kamerat e sigurisë që tashmë janë në duart e hetuesve kanë zbuluar se autori i krimit makabër ishte i pamaskuar, por identifikimi i tij vështirësohet së tepërmi për shkak të errësirës. Nga rindërtimi i skenës së krimit besohet se autori është afruar shumë pranë automjetit tip Benz që rezulton i vjedhur, sapo mjeti ndaloi pasi çifti do dilte nga makina për të hyrë në banesë. Me shpejtësi autori futi dorën përtej xhamit, depërtoi brenda mjetit dhe nga një distancë shumë e afërt, qelloi me breshëri automatiku mbi Bërçanën dhe 24 vjeçaren. Dyshohet se autori është siguruar që plumbat të mos e preknin fëmijën, i cili ndodhej në prerjen e së ëmës në sediljen e pasagjerit, duke mos qelluar mbi të, por vetëm mbi çiftin, që me sa duket ishte objektivi i tij. Sipas burimeve nga grupi hetimor, në momentin e vrasjes, Boran Bërçana ka tentuar të mbrojë me trupin e tij gruan dhe fëmijën e mitur, por 23 plumba të ju morën jetën të dyve. I mbrojtur nga prindrit, fëmia ka shpëtuar pa u prekur dhe pas vdekjes së tyre, ai qëndroi me viktimat për më shumë se 5 orë, derisa ata u pikasën në të gdhir nga banorët e lagjes rreth orës 6:40. Ish efektivi i policisë Bërçana kishte punuar në komisariatin e Shkodrës si efektivi patrullës së përgjithshme, specialist rendi dhe agent krimesh. Disa muaj më para ishte transferuar si efektivi patrullës së përgjithshme në stacionin policor të Fusharzit, nga ku kishte dhënë tërheqjen për shkak të largësisë. Bërçana u largua nga radhët e policisë pa ju nënshtruar procesit të vettingut. Për disa kohë ai kishte jetuar në Spanjë me bashkëtuesen e tij, nga ku ishin kthyer rreth 8 muaj më parë. Një ndër pistat kryesore të hetimeve mbetet ajo e ndonjë konflikti të mundshëm të ish efektivit, por nuk përjashtohen edhe pista të tjera ku ai mund të jetë implikuar, që mbeten të errta deri tani. Disa orë pas krimit në zonën e bypassit, në hyrje të qytetit të Shkodrës, u gjet edhe një automjet i djegur, që dyshohet se mund të jetë përdorur nga autorët që ekzekutuan çiftin. Brenda mjetit policia gjeti armën tip MP5, ndërkohë që edhe plumbat që vran çiftin kishin dalë nga një armë e tillë. Policia ka shoqëruar shumë persona që dyshohet se mund të kenë ndjeni për ngjarjen, por deri më tani nuk ka asnjë emër konkret mbi autorin e krimit të rëndë. Një 60 vjeçari ka shpëtuar mrekullisht atentatit me armë zjarri. Gjovalin Zyma u qellua me breshëri plumba shumë pranë banesës së tij në dalje të qytetit të Laçit. Zyma po kthehej në banesë me automjetin tip Korrik, teksa ju zuk prit
nga persona ende të pa identifikuar, të cilët qëlluan me breshëri. Fatmirësisht, plumbat nuk e prekën 60 vjeçarin, por shkaktuan vetëm dëme në mjet. Nuk dihen motivet e këtij atentati, por mësohet se zyma zotëron një furrë buke në qytetin e Laçit. Pasi grabitën një banesë dhe plagosën antarin e një familje në Dibër, prangosen dy autorët, Gaetano Hasti dhe Ilir Shihni. Gjatë kontrollit ushtruar në banesën e njërit prej grabitësve u gjet armë, fishek, jelek antiplumb dhe veshje që përdoreshin, dyshoheshe se përdoreshin edhe në grabitje të tjera. Terrorizuan familjen Selishta në Dibër, ku kishin shkuar për të grabitur. Madje lanë të plagosur një prej antarëve të saj, por shumë shpejt ranë në prangat e policisë dy autorët. Gaetano Hasi dhe Ilir Shihni janë arrestuar nga policia vetëm pak orë pasi grabitën në kërcënimin e armës banesën e familjes Selishta në fshatin Brezhdan të Dibrës. Mbi të dyshuarit e grabitjes rëndojnë dy akuza, vjedhje me armë dhe armbajtje pa leje. Dy autorët në bashkëpunim me njëri tjetrin, rreth orës 3:30 të së dielës, të maskuar dhe në kërcënimin e armës, hynë në banesën e 53 vjeçarit Adraman Selishta, djali i familjes 35 vjeçari Arsen Selishta. U zgjua i alarmuar pasi dëgjoi zhurmat dhe u përball me personat e maskuar dhe të armatosur. I riu u përlesh me grabicit në tentativ për t'i larguar dhe për të mbrojtur antarët e tjerë të familjes, por grabicit përdorën armën duke qelluar mbi 35 vjeçarin dhe i shkaktuan një plag në krah. Pavarësisht rezistencës, dy personat e maskuar në kërcënimin e armës arritën të marrin një shumë parash dhe një aparat celular. Pas kontrolleve në banesën e njërit prej autorëve, Gaetano Hasit, policia gjeti dhe sekuestroi një armë zjarri automatik, 506 copë fishek, një krahër, një jelek antiplumb si edhe disa veshje që dyshohet se i përdorën gjatë grabitjes. Dyshohet se kjo nuk është grabitja e parë e kryer nga Hasi dhe Shihni, ndaj policia vijon hetimet për të zbardhur të tjera ngjarje, ku dy autorët janë implikuar. Bie në gropën e ashensorit që nuk funksiononte, plagoset një 18 vjeçare në Sarand. Vajza ran në gropën 4 metra të thellë, pasi në derën hyrëse të ashensorit që mungonte, nuk ishte marrë asnjë masë për bllokimin apo paralajmërimin. U nis të shkonte drejt pallatit më afër plazhit publik në Sarand, por përfundoi në gropën e një ashensori duke u plagosur rënd. Vajza e re ka qëndruar për disa minuta në gropën e ashensorit rreth 4 metra të thellë, derisa ulërimat e saj janë dëgjuar nga banorët. Ngjarja ndodhi në lagjen numër 4 në Sarand, në një pallat 7 katësh, ku siç mund të shihet në hyrje të tij nuk ka ndriçim dhe për më tepër dera e ashensorit që nuk është vënë në funksion është e hapur. Vajza, identiteti i të cilës nuk bëhet i ditur, nuk është e zonës dhe ka tentuar të hyjë në ashensor, siç thon banorët e pallatit, për të veshur kostumin e plazhit, por nga mungesa e ndriçimit dhe duke mos njohur mirë pallatin, ka përfunduar në 4 metra thellësi, duke mbetur e plagosur. Për nxjerrjen e saj është dashur ndihma e zjarfikses. Vajza është transportuar drejt spitalit të Sarandës dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Edhe pse i ndërtuar 6 vite më parë në këtë pallat, ashensori nuk është vënë në funksion. Në hyrje të pallatit nuk është vendosur asnjë shenjë për të sinjalizuar banorët apo për të bllokuar hyrjen në ashensor, duke rrezikuar seriozisht jetën e njerëzve. Një 30 vjeçar nga Elbasani ka humbur jetën pasi dyshohet të jetë mbytur në det. Policia e Lezhës sqaron se sot rreth orës 9:45 minuta në Shëngjin, në afërsi të portit tek vendi i quajtur Skalierat, është gjetur i mbytur në det shtetasi me inicialet MI rreth 30 vjeç, banues në Elbasan. Viktima ishte tregtar ambulant dhe shiste në shëtitoren e Shëngjinit. Grupi hetimor në vend ngjarje në drejtimin e prokurorit të rrethit gjyqësor Lezhë po punojnë për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes, ndërkohë që mësohet se në trupin e tij nuk janë konstatuar shenja dhune apo të ndonjë dukurie tjetër të jashtme. Gani Dizdari, fundit antari gjykatës kushtetuese nuk ja doli të kalojë sitën e vettingut. Sipas komisionit të pavarur të kualifikimit, Gani Dizdari kishte probleme në 2 shtyllat kryesore të vettingut, në pasurinë dhe figurën morale. Komisioni relatoi se gjykatës e kushtetues nuk justifikon pasurinë e personave të bashklidhur me të, në rastin konkret të vajzës së tij, e cila kishte bler një apartament në shumën 73.000 euro, pjesën më të madhe të cilave tha se i kishte marrë hua pa interes nga 2 persona.
Gjithashtu trupa gjykuese deklaroi se Dizdari ka kontakte të papërshtatshme me personazhe të krimit organizuar, duke ju referuar udhëtimeve jashtë vendit me makinën e një të dënuari me vendim të formës së prerë. Dizdari kishte deklaruar më herët se personi në fjalë është nipi i tij, ndërsa KPK shprehet se jemi përpara rastit të ekzistencës së një kontakti që mund të lidhet me krimin e organizuar, pasi shtetasi AL është dënuar për ushtrim ndikimi të paligjshëm, rishfet dhe korrupsion. Varrosja në fshehtësi e 100 ushtarëve grek në bularat të Dropullit shoqërohet me debate dhe kundërshtit, teksa në meshën e varrimit nuk kanë marrë pjesë të afërm të ushtarëve të rënë. Familjarët e të rënëve shprehen se janë ndjerë të ofenduar, ndërkohë që prej 78 vitesh kanë qenë në pritje të zhvillimit të një ceremonie të denjë. Është shoqëruar me debate dhe kundërshtim varrimi i eshtrave të 100 ushtarëve grek në bularat të Dropullit 2 ditë më parë. Në meshën që u mbajt në prani të përfaqësuesve të Ministrisë së Brendshme, asaj të punëve të jashtme dhe ambasadores së Greqisë në Tiranë, Eleni Surani, nuk kanë marrë pjesë të afërmit dhe pasardhësit të ushtarëve të rënë, duke ngritur dhe pretendimet e para në median greke për një proces të kryer në fshehtësi dhe pa respektuar familjarët e të rënëve. Në një raportim për gazetën greke, to Protothema, Jorgos Orlas, kryetari i shoqatës së të afërmve të rënëve gjatë luftës italo-greke, ka pohuar se familjarët e të rënëve janë ndjerë të ofenduar, ndërkohë që prej 78 vitesh kanë qenë në pritje të zhvillimit të një ceremonie të denjë për të afërmit e tyre. Në këtë ceremoni, e para që prej marrëveshjes me Shqipërinë, e cila me këmbgulje është pritur nga të afërmit për 78 vjet, ato jo vetëm nuk janë ftuar si të tjerët, por ministri i jashtëm Nikos Kocias nuk i përgjigjet një kërkese me shkrim të paraqitur nga shoqata, që të jenë të pranishëm të paktën antar të bordit të shoqatës, fëmijët e ushtarëve të rënë, thot zoti Soulas. Soulas i është referuar deklaratave aktuale të kryeministrit Aleksis Tsipras nga Brukseli, i cili e ka cilësuar një veprim të trishtuar dhe sjellje të papranueshme ndaj të afërmve të tyre dhe shoqatës, zhvillimin e ceremonisë së parë që përkujton ushtarët grek, të cilët janë të varrosur në tokën e Shqipërisë. Ceremonia e varrosjes së eshtrave të ushtarëve grek në Bularat u zhvillua 2 ditë më parë, thuajse në fshehtësi. Nga Bularati, ambasadorja e Greqisë Eleni Surani i bëri thirrje familjarëve të dorëzojnë ADN-t e tyre në mënyrë që të bëhet identifikimi i eshtrave. Kjo është ceremonia e parë e rivarrimit të eshtrave të rënëve në murin memorial të ushtarëve të panjohur në Bularat. Komisioni shqiptaro-grek ka bërë me dije se ceremoni të tjera rivarrimi do të vijojnë përgjatë verës, ndërsa shumica e ushtarëve, eshtrat e të cilëve u nxorën prej gërmimeve në fushën e Sajmolës në Dragot, nuk janë identifikuar. Në përvjetorin e dytë të grushtit të shtetit në Turqi organizohet ceremoni përkujtimore në Tiranë. Ambasadori turk homazh për viktimat që dolën në rrugë në përgjigje të thirrjes së Erdogan. Me rastin e përvjetorit të dytë të shpartallimit të grushtit të shtetit të 15 korrikut, nën kujdesin e ambasadës turke në Shqipëri, u organizua një ceremoni përkujtimore. 2 vjet më parë, në mbrëmjen e 15 korrikut të vitit 2016, në qytete të ndryshme të Turqisë, kryesisht në Stamboll dhe në Ankara, terroristë me uniform, antar të organizatës terroriste fetoiste, midis tyre edhe general dhe admiral, të cilët kishin ngritur çadrat e tyre në gjirin e forcave të armatosura të Turqisë, kaluan në veprime, duke synuar të eliminojnë qeverinë e Republikës së Turqisë dhe të ndryshojnë rendin kushtetues. Për ambasadorin e Republikës së Turqisë në Tiranë, ky sulm i çmendur i fetos ndoshta ishte sulmi më i rënd kundër rendit të tyre kushtetues demokratik, të drejtave dhe lirive themelore të shtetasve të tyre dhe sigurisë kombëtare. Şanlı direniş olarak tarihimize geçen o gecede Gjatë kësaj tentative për grush shteti, nga bombat e rënda të hedhura nga avion dhe helikopteru sulmuan krahas pallatit presidencial dhe asamblesë së madhe kombëtare të Turqisë, edhe shërbimi inteligjencës kombëtare e të tjerë. Gjatë kësaj tentative për grush shteti që kishte vënë në shënjestër vullnetin, unitetin, tërësinë dhe demokracinë e vendit tonë, me thirrjen e presidentit tonë Recep Tayyip Erdogan, me miliona shtetas u bashkuan si një trup i vetëm. Atë natë gjithë populli ynë, pa dallime politike, brenda disa minutave u shpërndan në shesh, pa marrë parasysh jetën e tyre, për ruajtjen e Republikës, shtetit dhe flamurit. Gratë, burrat, të rinj dhe të moshuarit e paarmatosur që kundërshtuan atë natë, u vunë në shënjestrën e plumbave të fetos. 251 shtetas të Republikës së Turqisë ranë dëshmor, e mirat të tjerë u plagosën.
Në aktivitetin për fitoren e demokracisë së 15 korrikut, u bë homazh për dëshmorët, që dolën në rrugë pa marrë parasysh jetën. U nda sot nga jeta pas një sëmundje të rëndë artisti i humorit shqiptar Fadil Hasa, një nga aktorët ikon të skenës dhe humorit shqiptar, ai që bëri shqiptarët të qeshin edhe në kohët më të zymtash, ndarë sot nga jeta në moshën 78 vjeçare. Fadil Hasa ka lindur më 8 prill të vitit 1940 në Kruj, por veprimtarinë e tij artistike e ushtroi në estradën e Durrësit. Talenti i tij u shfaq fillimisht me estradën amatore të Portit të Durrësit e në vitin 1970 u bë pjesë e estradës së Durrësit si aktor profesionist. Rolet e tij janë të panumërta, si në skeçe deri në rolin e fundit të rëndësishëm në filmin Mao Zedong në 2007. Gjatë viteve që ai ka qenë pranë estradës së Durrësit, ajo ishte një kohë e artë në jetën artistike. Ai ka luajtur një sër rolesh dhe me 10 personazhe që ka sjell me numrat e humorit, kanë marrë vlerësime nga publiku. Aktori i njohur Fadil Hasa ka marrë edhe shumë çmime dhe nderime për punën e tij të gjatë në film dhe teatr. Ai mbante çmimin artisti merituar dhe është 4 herë fituesi i çmimit aktori më i mirë i humorit. Nesër paradite, nga ora 10 deri në orën 11 në teatrin e Durrësit do të zhvillohen homazhe në nder të aktorit përpara se ai të përcillet për në banesën e fundit. Këtë fillim jave, edhe pse me një numër më të reduktuar deputetësh, Partia Socialiste bëri mbledhjen e përjavshme të grupit. Burimet i tha News24 se asamblea që ishte parashikuar të mbahej në mesin e korrikut do të shtyhet në shtator, periudhë që vetë kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar shkarkime ministrash nëse nuk kanë plotësuar objektivat e vendosur që në krye të mandatit. Mësohet gjithashtu se socialistët janë kritikuar nga kreu i grupit parlamentar Taulant Balla për mos prezencë në parlament. Në seancat e fundit, mazhoranca vijon të jetë në kërkim të votave të tjera për të kaluar projekt ligjet e kalendarit të punimeve me 84 vota, siç është ai për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, ndërkohë që dhimbje koke po i shkaktojnë mungesat brenda radhëve të saj. Për këtë u është kërkuar prezencë absolute në seancën e sejntes, që do të jetë e parafundit për këtë sesion parlamentar. Me debate është shoqëruar seanca dëgjimore e kryeregjistruesit Valdrin Pjetri, thritur për çështjen e teatrit kombëtar në Komisionin e Medias. Deputetët e opozitës akuzuan kreun e ZRPP-s që nuk i dha përgjigje pyetjes për pronësinë e kufive me teatrin, duke u fshehur pas ligjit që nuk lejon të dhënat të bëhen publike. Ishte kryetari Albana Vokshi që vendosi mbylljen e seancës. Për sa i përket informacion që juve kërkoni për teatrin kombëtar, si dhe kufitaret e teatrit kombëtar. Në lidhje me këtë pikë, sqarojmë se zyrat qendrore e regjistrimit të pasurive të paluajtshme mund të paraqesë informacion vetëm për pasuritë me pronar shtet ose pasurinë që kanë në përgjithësi administrimi pushtetit vendor ose qendror. Për sa i përket pasurive private, informacioni është garantuar me ligj dhe jepet vetëm me kërkesë pronarit ose institucione të ngarkuara me ligj. Prandaj, në zbatim të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, neni 35, pika 1 përcaktohet qartë, askush nuk mund të detyrohet përveç se kur kërkon ligji të bëjë publike të dhënat që lidhen me personin e tij. Është e gabuar, sepse keni detyrim kushtetues, neni 80 i Kushtetutës, e keni detyrim dhe në bazë të ligjit për statusin e deputetit dhe nuk është e saktë, madje e devijoni qëllimshëm edhe ligjin që juve pretendoni, të cilin juve po e përdorni, sepse këto të dhëna nuk kanë karakter sensitiv dhe për më tepër që ka një ligj tjetër që e rregullon këtë pjesë që është edhe ligji për statusin e deputetit. Nëse këtij komisionit i nevojiten informacione të tjera shtesë, lutem i shkruani, i sillni zyrtarisht. I keni aty të shkruara të gjitha. Unë jam llogari organeve ligjvatuese, siç janë prokurori, veting, ILDKP, parandalim pasive para. Nuk jeni përgjigjur dhe pasurit janë me numër indeksi. Janë përgjigjur. Unë maj përgjegjësi për të gjitha Zoti Pjetri, do t'i përgjigjeni, atëherë mbledhja mbyllet këtu, nuk ka as informacion. Qeveria nuk do të bëjë transparent. Kjo është skandaloze, po fshihet vjedhja. Nuk lejojnë të raportojnë sa ka kompania Fusha, sa ka privatët, sa ka bashkia. Nuk kanë raportuar sa ka bashkia. Mendoni pak këtu.
Kalaja e vjetër e Tiranës do të kthehet në fund të verës në zonë pedonale. Duke folur për projektin bashkëpunimin publik-privat, Veliaj ironizoi kritikët për teatrin kombëtar që të marrin shembullin e familjes Toptani. Tirana do ketë një tjetër hapësirë pedonale. Kryetari i Bashkisë Veliaj tha se kalaja e vjetër do t'i kthehet qytetarëve si një hapësirë kundër thurret e vjetra me modernen. Kalaja e rinovuar do të jetë gati brenda pak javësh. Teksa njerëzit janë marrë me gjithologjinë tipike që ndodh në qytetin tonë, disa njerëz të tjerë punëtor, si Klodi, Olcë dhe një grup njerëzish kanë kthyer këtë që ka qenë çarshia e kalas vjetër Tiranës në një kantier i cili do të transformohet në një tjetër hapësirë pedonale të ngjashme, ndoshta edhe më të mirë se sa pazari i ri. Të jetë gatshme duke filluar nga fundi i verës, fillimi i vjeshtës. Projekti në fjalë cilësohet nga Velia një shembull tjetër i suksesit i partneritetit publik-privat. Për gjitha një njerëz që kanë alergji nga fjala partneritet publik-privat, duhet vinë të shohin këtë pjesë të kalas të Tiranës, ku pronarët origjinal, familja Toptani, me qeverinë lokale, me qeverinë qendrore, bashkëpunojnë në këtë partneritet publik-privat që pronën e tyre private ta vënë në shërbim të publikes, si një ambient për kulinari dhe përgatime shqiptare, si një ambient për artizan, si një ambient për art dhe kulturë, si një mini pallat pionerësh për kurse dhe për muzikë dhe për të ruajtur traditën tonë dhe një hapësirë fantastike midis Tiranës, atë që quhet downtown, pra Tiranës moderne, të kullave, të shumëkaqeve ultra moderne, me Tiranën tradicionale. Pra, çfarë është për të ruajtur të ruhet dhe t'i kthehet publikut. Kryebashkiaku tha se pavarësisht debateve që shoqërojnë çdo nismë të bashkisë, ashtu si në rastin e sheshit Skënderbej, Pazarit të Ri, edhe teatri i ri kombëtar do të jetë një sukses më vete, që do të sjellë sipas tij një godinë moderne dhe me të gjitha kushtet për ata që luajnë në skenë dhe spektatorët. Jam shumë i lumtur që shumë afër, pak metra nga teatri i ri, ku pritet lindi diçka ultra moderne, ne kemi një simbios ku diçka e Tiranës vjetër bashkëton. Pra çfarë realisht ka vlerë për të ruajtur, që i ka themelet si muret e kalas, patjetër që ruhet dhe përmirësohet. Çfarë është realisht ndërtuar si diçka e përkohshme, ka nevojë të bëhet e re që të ketë jetë të gjatë sa muret e kalas, po të ndërtohet që në fillim si teatr për Tiranën e 100 viteve që vinë. Sipas njoftimit të zyrës për shtyp në Bashkinë e Tiranës, thuhet se fal bashkëpunimit me familjen e vjetër Toptani, kalaja e vjetër e Tiranës i është nënshtruar një rinovimi total, duke krijuar një hapësirë të re kulturore e tregtare ku do të ketë dyqane suveniresh me fokus historinë e Tiranës, mozaik dhe restorante tradicional. Për ta bërë atë më të aksesueshme, do të ndërtohet edhe një rrugë e re në shërbim vetëm të këmbësorëve që do ta lidhë atë me Unazën dhe rrugën e Elbasanit. Prestigj Resort në Golem për ditë më shumë po kthehet në një nga destinacionet më të preferuara të pushuesve, jo vetëm shqiptar, por edhe të huaj. Në mjediset e bukura dhe komode të resortit, pushuesit shijojnë shërbimin cilësor, si dhe panoramën e mrekullueshme të perëndimit të diellit në Adriatik. Ata që kanë vendosur të kalojnë pushimet pranë bregdetit të Adriatikut në Golem, e kanë gjetur tashmë vendin ideal për të pushuar, është resorti Prestigj. I ndërtuar në hijen e pishave dhe mes gjelbërimit, Prestigj Resort për ditë më shumë bëhet një nga destinacionet më të preferuara të pushuesve, jo vetëm shqiptar, por edhe të huaj. Ajo që e bën të veçantë këtë resort është fakti që ka 3 pishina, ndërsa njëra prej tyre me ujë dete, të cilët po shfrytëzohen në këto ditë të nxehta të korrikut nga shumë pushues. Për shumë arsye, për afërsinë me detin dhe pishat, për shërbimin, komoditetin dhe bukurinë që ofron, zgjidhet nga turistët e moshave të ndryshme. Përse zgjidhni Prestigj Resort? Kemi gjetur rahatin si për vetin, si për fëmijët, nga ushqimi, nga qetësia, nga rahatia, nga çdo gjë. Relaks, është qetësi, janë të gjitha të ndërtuara në komplekt. Nga vini? Nga Berati. Për pushuesit e Beratit e njohin Prestigj Resort? Mendoj se po. Çfarë ju pëlqen këtu? Po, gjithçka këtu është sistemuar dhe ka gjitha kriteret që ka një resort. Ne kemi ardhur që vitin e parë, që kur është hapur, dhe vim çdo fundjavë në familjen. Çfarë ju pëlqen? Na pëlqen në total. Na duket sikur jemi jashtë. Për të qenë sinqert, sepse i kemi gjetur gjitha kushtet, qoftë pishinat e ndryshme, qoftë ushqimi, qoftë dhe me fëmijët që komoditeti i gjitha kushtet, patjetër.
Këtë të diel, një grup të rinjesh balerin sollën atmosferë ndryshe me kërcimet e tyre. Edhe fëmijët janë shumë të kënaqur në këto mjedise pushimi. Ne vim për të kënaqur, për të larë, futemi në pishinë dhe kënaqemi. Me kë vini? Me prindrit dhe me shoqen, me shokët e mamit. Kemi ardhur dhe herë tjera, po për neve na duket si hera parë, se e kemi shumë qef. Pas plazhit e argëtimit, pushuesit shijojnë kuzhinën e pasur me prodhimet e freskëta e të shijshme. Në mjediset e bukura dhe komode të resortit, pushuesit shijojnë shërbimet cilësore, si dhe panoramën e mrekullueshme të perëndimit të diellit në Adriatik. Shqipëria është e përfshirë në agjendën e Turqisë si vend turistik për të vizituar me kroçer. Qindra turistë kanë vizituar qytetet më të bukura shqiptare pasi kroçera u ankorua në portin e Durrësit. Për herë të parë, Turqia ka ankoruar në vendin tonë kroçerën e parë me turist. Kroçera me kapacitet rreth 1800 pushues u ankorua në portin e Durrësit. Turistët u pritën dhe u shoqëruan nga vajzat dhe djemtë e Smile Albania, e më pas vizituan Krujën, Tiranën dhe Beratin. Bashku me trinjtë e projektit Smile, ne u përpoqim që t'i afronim të gjithë buzëqeshën dhe mirësardhjen e nevojshme për të gjithë pasagerët e këtij operacioni, të cilët zgjodhen jo vetëm të vizitonin qendrat historike të Durrësit, por nëpërmjet shpjegimeve që dhanë të rinjtë e projektit Smile, ata sot kanë qenë, një pjesë e tyre kanë qenë sot në Krujë, një pjesë kanë vizituar Tiranën dhe pothuajse të gjithë kanë ngelur të surprizuar nga mikpritja shqiptare, nga bukuria e sajteve turistike. Shqipëria është një destinacion i vërtet për kompaninë e tyre. Kapiteni kroçeres tregon se ka mbetur i impresionuar nga mikpritja e të rinjve. Kjo është hera e parë që një kroçere turke mbërrin në Shqipëri. Është hera e parë që jemi në këtë port dhe kjo do të thotë të hapësh një derë. Është kënaqësi që të shohësh këta të rinj, të cilët na kanë treguar shumë mbi vendet turistike dhe historinë e vendit tuaj. Është kënaqësi të dëgjosh për Tiranën dhe të pritesh me buzëqeshje nga të rinjt shqiptar. Një grup turistësh slovak që po vizitojnë Shëngjinin këtë fundjavë kanë habitur pushuesit teksa organizuan konkursin për kalan më të bukur prej rëre. Ata vlerësojnë bregdetin e Shëngjinit si bregdeti ku ndërthuret deti, rëra dhe mali. Pushuesit që zgjodhen Shëngjinin këtë fundjavë mbetën të habitur nga një kompeticion i pazakontë që po zhvillohej në këtë bregdet. Të ardhur nga Slovakia me familjet e tyre, një grup turistësh zhvilluan konkursin për kalan më të bukur prej rëre, duke tërhequr vëmendjen e mjaft qytetarëve. Por rreth një orë të mbledhur me familjet e tyre, pushuesit u vunë në qendër të vëmendjes në plazhin e Shëngjinit, duke i shtuar atraksionin kësaj zone turistike. Secila skuadër familjare bëri gdhendje në rër, duke përdorur guackat për dekor. Të ardhur në Shëngjin për herë të parë, ato shprehen se ndjen mjaft të kënaqur me kushtet që ofron në këtë zonë. Ne vim në Shëngjin për herë të parë dhe është vërtet një qytet i bukur. Është një plazh i bukur me rër të pastër dhe ne këtu, po zhvillojmë një kompeticion për kështjellën më të bukur. Ne kemi ardhur nga Slovakia dhe çdo ekip përbëhet nga një familje që gjithsej janë rreth 50 persona, kështu që është një kompeticion i madh. Ky konkurs ishte shumë qejf. Është hera e parë që vim në Shqipëri dhe kemi zgjedhur të vizitojmë Shëngjinin. Shërbimi është shumë i mirë, gjithashtu edhe ushqimet. Pamja e malit këtu pranë duket shumë bukur. Këtë verë plazhi i Shëngjinit është i të mbushur nga pushues të shumë të vendas dhe të huaj, të cilët e kanë zgjedhur si destinacion të preferuar për të kaluar pushimet.